Shkunde Toka, lëkundje të forta tërmeti. Një tërmeti fuqishëm është regjistruar në Japoni. Mediat e huaja shkruajnë se magnituda tërmetit ka qenë 6.6 ball e shkallës Richter, ndërsa epiqendra e saj në arkipelagun Ryukyu. Tërmeti ka pasur një thellësi prej vetëm 2 km. Një tërmet me fuqi 6.6 ball të shkallës Richter goditi sot ju klinde në arkipelagut japonez Ryukyu. Thuhet në njoftim, rreth 312 km në jug të Nahas, në ishullin Okinawa, njoftoi qendra sismologjike euromezetare. Sipas Reuters, nuk raportohet për viktima në njerëz apo dëme materiale. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto Shëndetshëm.